Mirë, për të folur më shumë se për atës e qëfarë ndodhi sot në kuvendu, kam të oftuar në studio për një biset, Zotin Lefter Gështenja, deputeti partijës demokratike. Mirë sërë, Zotin Gështenja. Mirë më rëma, falim dhe i dërftis. Një situata spak normale, nuk kanë munguar tensionet dhe në seancën e dytë për këtë sesion të ri parlamentar. Një sërë për e kligjesh kaluan pa diskutime dhe u votuan. Zoti Berisha është shpallur, është përjashtuar nga nga seanca, ndërsa grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kërkuar shkarkimin e Lindita Nikollës. Tani përse? Të nisim nga kjo e fundit. Uh, zoti Gështenja. Në fakt do të nisë pak ndryshe. Në, okay. në fakt është hera e parë që ndodh pas 32 vjet, nëse do të themi demokraci, edhe pse kam rezervat e mia për këtë model të sotmin, për këtë model demokracie, është hera e parë që kryetaria e kuvendit, drejtuesja uh, e kuvendit, kalon të gjitha projekt ligjet dhe aktet normative pa diskutime, edhe pse në sot në këto në seancën e dytë do të thoshëm, ishte parashikuar që për çdo projekt ligj dhe për çdo ë material do të kishte diskutime nga të dyja palët, si nga opozita dhe nga majoranca. Përse kaluan në këtë mënyrë? pa diskutim, se përshka të situatës të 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 po themë në qëtësisht, në seancën e dytë, e cila filloj në ora një më dhjetë, me herë sa po filloj seancëa dytë, Zoti Jali Bej, kërëtari grupit parlamentar partizë më gratike, bazuar në regulore e parlamentit, në në 27 mos gaboj, kërkoj, kërkoj prezencën e kryeminizit pasi jemi imi në situatë i jo normale. Duke unisur nga fakti që këto dy ditë, pra më shumë se dy ditë, për një situatë jo normale, se në këto dy ditë, gjitha mediat nërkomtare, por edhe mediat vëndase, Uh, i kanë bërë një hon të madhe, lajmit që uh, të përshirë së kryeministit dhe një vëndi, që edhe kjo është hera e pa që në do të këtë 32 vjetë, në një, do thoshon, uh, një të shonë, në një aferë të turshme, i cili uh, është e zeza në të barë, të pakten e dokumentuar, ashtu si që flasin gjitha faktet, citohet 14 herë në materialin e gjukatës uh, shtetët bashkotë Amerikës, i cili e referot të pak në 14 herë kërëminisit vëndit, Edi Rama, i cili e shë përshirë bashkë një drejtus të lartë të FBIs, një në drejtus më të lartë, pra të arrisht të korruptosh, kërëminisit një vëndit Shqipëris, të arrit korruptoj një ndër drejtusit më të lartë të FBIs dhe të apërdori këtë korruptim për të shkatruar partinë në mëratikë dhe opozitin, kjo është heraj parë që ndodhë pra ajo që ka ës në këto kohët, pak nga kërëminisë, nga Ky njëri nga Zoti Rama që thot opozita shqiptare, pra na ka baltosur, ne për, flasim në anglisht keq për qeverinë, për Shqiprin e tjera e tjera, sot është vërtetuar që ky zotëria, ky njeri është pjesë e hetimeve akoma. Atë është pjesë e tij, por ky njeri, atë ky njeri në këtë akt pa di nuk do të thotë se është për drejtuesin drejtuesin më është... i lartë i FBI-s, është i arestuar, po, është liruar të ko, të. me kusht duke paguar, uh, atëherë unë nuk jam tu për të analizuar ja, vendimit e gjukatës amerikane, por duhet dh... të, të sot, atër, uh, pra po fokusojme të kë seansa e sotme. Atëherë, është syrë pra pëse kërkoj kërëministri, pra thash pëse kërëtaj okay. grujt parlamentarë zotja Libej, kërkoj që kërëministri tishe prezent për të qaruar, ju vetëm nesi deputet, për edhe opinionin publik, mbi atët qëfar ka ndodur realisht me të proces. Pra zoti Rama pra, kërkohet prezenca e kryeministrin Rama. Kërkohet prezencën prezencën e kryeministrit Rama me këtë dosje, me këtë dosje po. Gjë e cila që nuk u bë e mundur nga kryetaria uh -huh. e parlamentit e anashkaloj, më pas e mori siç e keni eh, ndjekur, mori fjalën zoti Berisha, i cili ka kërkuar komision uh -huh. për këtë, të cilin ne si opozit të gjithë e votuam, pra pa. ndryshimin e rendit ditës, edhe pse uh -huh. mazhoranca me forcën e kartonit nuk e merr atë gjë të tillë. Dhe këtu Zoja Nikola kaloj e, për të gjdo e, caku juridik, pra shkeli gjdo normë juridike që nuk ka ndodhë në këto 32 vjetë, duke mos i dhenë fjallin edhe pse ishe kjo situatë në parlament, për nuk ishte asni të drejtë dhe nuk ka ndodhër të pakët në djenin time, në asni moment nuk kam parë në këto 32 vjetë që mos i lihet fjallat të diskutojnë e, deputetet që janë caktuar në lisën... Në fakt nga që ne pamë, i Gështenja, nuk, nuk, nuk i nuk mund bëjemi ekspert të parlamentit, të, po si pas zonjës Nikola, kjo është regulorja, Koa e përcaktuar është kaxi, e keni përfunduar kohën tua e Zoti Berisha, ka përsëritur disa herë. Tani për ta saktosuar, qëfar thot regulorja? Nuk duhet në dalim të kjo, okej, okay, është zonjë Nikola që është kërëtare e, e parlamentit, si pas, e, cila, e cila duhet, po, e cila duhet, duhet të respektoj duhet respektoj regulorën dhe duhet ja jep të fjallën si pas të pakten, si pas rrallës ishte, duhet ja jep të fjallën uh, mos ga bëjë deputetis Gjigjo e cila që drejtuar pytje minises uh, arsimit zonës kush, uh -huh. interpellant. Uh -huh. Pra, kjo është pun dhe drejt e uh, kretarës parlamentit. Dhe nëse kretarë e parlament është e paft për të bërë një gjithë tjil, e duhet të lërgohet. Ka që thjeshtë është. Nuk mundet që ajo të dhe dhe drejtën deputetve, kushtë dhe qoftë, qoftë të zonja qoftë një deputet të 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 rrasë, qoftë dhe personale shmu. Qdo kujtë, qdo deputet të opozita apo të mazhorantës, nuk e ka këtë të drejtë, nuk e ka këtë të takër të heqë drejtë e fjales. sepse nëse opozitës i heqë dhe këtë të, të drejtë që ka, pra drejtë e fjales, atër ku jemi? Atër në nuk jemi një vënd normal. Në nuk mund pretendojmë për një vënd, një, për një parlament demokratik. Nëse ti heqë drejtë në fjales deputetet opozitës, të, të drejtë në fjales kërëtajt gurit parlamentarë, Qoftë dhe drejtën për procedurë, si që ndodhë me Zotin Bardi, që i hoqë drejtën fjarës për procedurë, pra atëherë në nuk imi në një parlament normal, nuk imi në një vend normal. Qështë arsue që kërkojnë një shkarkimin e zonjës Nikola? Atëherë, kjo është arsue që ne kërkojnë shkarkimin e zonjës Nikola, për këtër, pra për atë që ka ndodhi sot në parlament, pra, pra, pra të lujë procedurë që ndodhë sot zonjë Nikola në parlament, Pra të që nuk thëriti kryeminist një asuqë, ashtu si që kërkon pra, dhe regulorja. Pra, janë disa, fillimish, një nuk ka, ka thëritu kryeministrin. Me kërkes një deputeti, ajo është e dëtëruar të thërasi kryeministrin e vëndit. Duhet jetë prezent. Qoftë dhe një deputet kushtë dhe qoftë, jo kërkon kryetaj i grupit parlamentar. Pra dhe një deputet normal. Për të sa janë projekt ligjet të cilat nuk kaluan pa diskutim. Tjetra është shumë rëndësishme, si qishtë akti numerativ për budgetin, apo dhe shumë projekt ligjet tjera që duhet të diskutuar. Të gjithë në ishim pregatit, ishim registruar për diskutuar. Dhe kjo është një fakt, është i pa më hushëm. Në kohën ku Zotir Berisha blokon foltoren, si, si mund të zgjidhet kjo, Zotir Bështenja? Ashtu, si, ashtu si që f, uh, diskutuan dhe folën ministrat nga vëndit, mund të dhe deputetet e të kujt do krahu nga vëndi. Êshtë ka ndodhër dhe, dhe herë tjetë, pra, që dikush di ka zënë foltoren, absolutisht, dikush ka zënë foltoren, po... Diskutimet aty ku, ku ndodhi, dhe nuk ndodhë i kështu, zonja Nikola e mbylli seansën. nuk la as një hapsir për diskutim, për as diskutant, për as një as për ne, nj as për mazhoranca dhe kjo nuk është normale, nuk ka ndodhur asnjëherë tjetër të paktën për kaq sa kam ndjekur parlamentin shqiptar. Mm -hmm. Është e parë që ndodhi gjë e tillë. Kjo është arsyeja që Zoja Nikola duhet të largohet. Më shpjegoni pak si uh, si janë procedurat më tej. Pra ju bëni një kërkesë, kërkoni shkarkimin e zonjës Nikola. Më tej ç'ndo. Atë ne kemi nis procedurat, do të depozitohet, besoj shumë shpejt do të depozitohet kërkesa me firmat e grupit parlamentar dhe do të kalojnë në votbesim. Zoja Nikola për për të dhënë dërheqen. Kjo është e të gjithë partijës demokratike, le temi, ja? Beso që po, beso që po. Në këto pjesë të këtë pjesë jeni bashkuar. Sot ishim të që gjith, gjithë opozita kërkon të prezencen e kreminisit vëndit, e Zotit Rama, për të dhënë shpjegime, jo ashtu si bëri sot Zotit Rama, që ju fshe parlamentit, ju fshe qytetarve, ju fshe shqiptarve, të një gjë, edhe Zotit Nikola, ju fshe të vërtetës, fshe o Rama, me keqari them që edhe spak duhet të reagonte, duhet të reagoj lidhur me këto të paktën me këto fakte që janë publike në këto tre dit. O, uh... një kalzim, ka një kallëzim. Ka një kallëzim, sh... atëherë me që jemi tek kjo pjesë ka një, një, një kallëzim nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Zoti Gazvon Bardhi, i cili është depozituar mos gaboj para 2 ditësh në spak lidhur me hetim penal, ndjeje penale për zotin Rama me këto fakte që sot janë në këto 3 ditë janë bërë publike. Kam edhe ditë shka tjetër, gjithmonë në tek kuvendit. Zodi drama do t'i bëndë në ndërë dhënja dërhis, du t'kishe dhënë dërheqen, është kërkuar nga i pjesë e deputetve dhe në rritë sociale, deputetë opozitës, përshirë dhe mua që jam tu, është kërkuar që zodi drama du t'hedi hapin, du t'rheqet, du jabi dërheqen për të shkuar para drecis, për të gjukuar drecia si njëri, e, si njëri Të alëm drejtësisht atëre, se zoti Rama nga në e ti një ditë më parë, tha që unë nuk kam zero lidhja, zero e, akus në daj me në drejtësia amerikane, ajo që e ka marë për si për e, një që të tjilë. Atëre, nuk është normale që kur e, i duhet Zotit Rama një njëri ta ketë në kra, një përfajsus të lartë të fëbëji si që ishe zotëria, ta kështë në kra, e, e prezentoj si një mikë, e kam mikë, e kam shumë mikë, është një nërë mishtë e mi më të mirë. Dhe sot që a ja ishë në kushtë të tjera, thotë unë se i kam mishtë, nuk do të thotë fleme një flemet Nuk është miku mikujim. Mirë, edhe ditë shka, Zoti Gështenja, për t'ju ju këthyrë dhe njëherë se ansës së sotme, pasi nuk ka shputuar nga vëmëndja e kamerave një debata spak i këndëshëm edhe mes në Mosgaboj, Zotit Luan Baci dhe Zotit Ali Beaj. Sërish jeni të unifikuar, por nuk mungoj dhe këto përplasje. Nuk e kam vënër e një gjithjiltë, për të thënë vërtetë në gjesi... Leti alem kohës, përse kohë do t'i... Po përse vazhdo, sepse në mosës edhe seansën e ka luar ka patur. Përve e keni, opo... keni qeverin për balë që duhet bërni opozitën, shpesher bërni dhe opozitën në brënda jush. Personalisht e kam thënë dhe vazhdojtë a them që partijet demokratike, por jo vedëm deputet e partijet demokratike, e gjithë opozita du jetë e unifikuar, dhe shë momenti dhe rasi për qenë gjithë unifikuar për të larguar e diramën. Problemin e ne du t'kuptojmë gjithë që ne kemi për balë dhe një njëri tjetërin. Në moment që ne vendosim, se cilin nga ne vendos një i titrën për balë, pra jo rama, ne shmangim vëmëndje dhe... Këto unifikim janë, le temi, divergjenzat të të njerëzve të caktuar në partinë demokratike, që nuk kemi, ose nuk ke përqafoj, nuk e përkrahin unifikimin, bashkimin në partinë demokratike? Por normal që partinë demokratike ashtu të shkajme në është demokratike dhe se cili mendon është i lidhe i pavarë, mendojnë ato si e gjukon se cili vetë. Por, por kjo nuk i shërben partis. A? kjo nuk i shërben partis. Kjo është e... Se që kujtojmë edhe seancën e fundit në vitin e, ka, vitin e kaluar, seancën e fundit ka qënë um, godja e tensionuar, dhe më shumë keni patru përplasje plasje mes jush, se ather, sa me, ather, me nuk partis socialiste. Atër, nuk do kërkoja që kolekte mi, kur zdoj qofshin, nuk do kërkoja që tishin magnet brënda grujt, pra për pra, të bashkuar, uh, po do kërkoja të pakën tishin në në mesajët që për cilën, në mesajët që apin qovë për publikum, po qovë dhe brënda njëjtit, tjenë në mesajët më të pashtë dhe më jo jo baltosim me njëri tjetrin, jo nuk duhet përdoret gjuha e lançimit mes njëri tjetrit të paktën, sepse thash unë kam përsëritur disa herë, po duhet ta them dhe në studin tuaj që ne në fund fund jemi të djathtë, ne jemi demokratë. Edhe pse sot ne kemi divergjenca mes njëri tjetrit, kemi mendime ndryshe nga njëri tjetri, mendojmë ndryshe nga njëri tjetri, por në finale ne jemi të djathtë, duhet jemi duhet jemi bashkë, duhet jemi të paktën duhet jemi tonifikuar, duhet jemi bashkë përballë Ilramës. E kam dhe një pjodje të fundit, Zoti Gështenja, me qënë se u përmënd bashkimi, ka që shumë i, i diskutuar, por edhe i kërkuar nga demokratët, edhe nga demokratët e thjesht, ata të cilët simpatizojnë partin demokratike dhe votojnë partin demokratike. Ta një pjodja ime është me qënë se po ngushtojt, letemi po, po paksojnë ditët këtu e dherinë në zgjedet lokale, referuar dhe drekës të pogradeci. Ta një më thoni, a pritet realisht të ketë një bashkim të partiz demokratike mes dy grupimeve? Unë duhet të jemi sinqert me ju dhe me opinionin publik që në ndjek, uh, unë nuk pres të ketë një, dhe nuk do isha dhe akord për një bashkim mekanik. E kam thënë dhe përësërit që si bashkimit mekanike nuk ishë bëjnë demokratve, pasin nuk mund ndodhin. Për kësa ko, për më shumë se një vit, ne kemi uh, shigjetu, kemi uh, lanqu, intimidu një e tirin me akuza, kundur akuza, me spalve, normal, kur kjo ka ndodhër në të gjitha nivellet, në duhet thëmë në të gjitha nivellet, drejtuse të partijës demokratike ka dhe është vështirë të kapërcen, pra do duhet po, ko. Po që farë mund të, të, dof, uh, mund të Ajo që unë kam kërkuar dhe vazhdoj të ngulmoj, mund të gjenë, mund të kemi pikat përbasha ku kë, ne mund të bashkëpunoj me njëri tjetin për të mirë demokratëve. Që do të thotë, uh, dalë me një alternativë, jo vetë me partijës demokratike, për gjithë opozitës, do të ishe një nërzjedjet për të fituar për balë i diramës. Në gjithë alternativë tjetër do të ishte, do të, të qonë do të shon, si ajo që ju sa po thatë që mm -hmm. loja sa vjenë ngushtot, është ja e loja shaut, që vjen, vjen një moment që nuk ke shumë lëvizjet të bësh, që nuk du të humë ko duke u marë me një i tjetin, por du të kemi gjithë kohë në dispozion për të marë me Edi Ramë dhe jo me një i tjetin. Ju falendrë shumë, Zotë i Gështenja. Falendrë i ju.